E që ka lënë i vend tjetër. Po, po, po. Këta ta AKU-se? Qenë të pi alkool ato? Po, ma si ka bre, ashtu në puna ka. Po pra. Ej, O, keja! Po. O vështrimi kikirik! Po si, avash, avash, mos na ofendo, Ore, kujdes. qa t'ju ofendojmë se ju jeni bërë për të thënë atë që s'thuhet, po Pse? Po në dy lajme katër janë për ne të AKU-s. Po qa nuk kemi bero? Po vete keni fajin, mos e s'kontrolloni fare, vetëm hani pini atë si. Po si o ha me pile, kush po po pi unë, ky po pi. Po kush s'kontrollon? o? Kush, a? Po pse po kontrolloj cilësinë? o? Po jo dhe se E mirë që nga, po do me ime se Ne kontrollojm ti pi se kam O, kontrolluar. o, unë. zotëri inspektor tani, Ah. ça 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 problemi Po, keni? pra. Po, Po çfarë problemi kemi? Po ja unë asmendë to lajmet, jo po mandarina me asbest, Po. jo po Po hurma me nikel, me Jo, po, gjëra, a. me Po janë, mo janë. Jo po ka radiumi qenë, apo po. siliciumi, të tërë tabelën e Mendelejevit, mender ju që keni futur aty. Po ashtu janë ore. Po si, po apo mira tash ju jeni mësuar keni tërë jetën që ani këto gjëra. Si të rjetën, Po po. që janë ashtu është e ditur një herë. Wow. Ti vajza edhe Është e ditur, juve keni tërë jetën e tani filluat ankonja. Tash mi që kanë dalë to Instagramet, Jo, atë jo, fal, TikTokat. fal, ne të rjedhën mas e kemi ngrënë, po se kemi ditur, tani e dim. Po tani është ngritur niveli aty. Po është faji, Prandaj. është faji i teknologjisë. E bre. Se tash e merrni vesh ju që hani. Ah, Ah, atëherë atëherë se s'kishim dini. Po informacione, pse po dishe prandaj. u ka gjetur gjendrim sot kot pyetje. po, Ha, jo Po ja shne. kujani që ishte me ne. ai. Ore, më fal, ne shqiptarët dukemi o burr, dukemi 2 metra larg valla. Jemi Po. kështu të dobët lëkura, ç'a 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 ju ka gjetë gjella? Po jo, dhe jo, po. Ç'a do ore. të ti? ore? Ose gjej në bre gjej për pesticideve bre. Janë të mira. Asnjë gjë për po ore kishim bujarin ai kolegu ton E. në AKU-n që në 93-shin ka që punon ai. Ku se ka gjetur e ka gjetur gjë, ka ngrenë mangatarin. Cili bujaro? Mangatari. Bujari jo. Po ai vdiq o. Kush e? Çe vdiq ai? Po ai ka 6 vjet ose doli me radium. E, u kishte O, kështu zot, a, rrezatim seriozisht? sikur kishte punuar në Çernobil ore, se kishte marrë një arkë mandarina kështu për korrupsion. Prandaj se ka parë sot ditën në fund. Po ai ka 6 vjet o. Çfarë thua? Jo Terezia. Po tha si s'ka qenë. Dëgjoj, Po si të dëgjoj. vini tap juve, normal që të shihni ku Dëgjoj, bujari, po nejse. Bëmë një Ha. eksperiment një herë me një lagje, s'duam t'ia themi emrin. Ha. Diku aty në Astir. E, Si dhe kati në sti. futëm kështu produkte të kontrolluara. Pra, tono. Ha? Të kontrolluara, po kur them të kontrolluara, Bio. Pa vaj palme bio bio. Ç'a thua? Bio re tamam. Ore, s'kishte gjë. Edhe ç'a ndodhi? Ore u sëmurën njerëzit ore. Si u smurën më? Ore mbetën në për ambulanca re. Na morën në urgjenca thanë fusni shpejt të gjërat me pesticide me vaj palme se nuk i përballojmë dot. Urdhë. Po çfarë flitë? Ajo kur është ajo bioja, Aha. ti viske, ajo ka një kështu ajo, ja jep këtu. E, E ke parasysh? E, të pas mësuar organizmin. Po dhe se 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 se, se përballon dot ajo. Po qumësht jo. Ai me Çfarë- me alfikolin. E, Ah, ai ishte. Jo, ç'a ishte re? Alfikolinën. Alfa a, a fak. Po dal bre se A le, mos e. Po mirë. Elisa, e kanë Elisa aty që lejohen. E ora se ka shumë helme. Po ti e kishe shumë keq helmin Me me sot. se aflot. ishte- Aflatoksin. Ai. Alfa toksin, e. Me ajo Edhe ishte emri si adio toksinë alfa. Do të thënë Po alfa pa paro. Aq helma sa ka? Po çfarë të pije? Po mban mend ai. Çfarë të pije? Urdhë? Çfarë të pije? o, Të vjen në shpirt. Kush po? Alfa toksina. Aflatoksina si e ka. E. Alfa toksinë. E, o, ç'bë? Ja tani se po t'ishin aq të mira s'do ndaloheshin në burr. Po. Po s'do ta po ja bre i ndaloj ta të Bashkimit Evropian që janë Ah, kështu. Se janë për shqiptarët domethënë, se janë për Po, këta janë- shqiptarët. Po shqiptari është popull trim, o shqiptari çfarë nuk ka. A më burrë. seriozisht e keti apo jo tani Po, që? po ende të parë tanë na thonë për Ha. shembull, ku isha në moshën tënde unë një bluaj një gur. Bluaj një gur. Kur bluante gura y në moshën Po, po, tënde, po pyet, jo në moshën time, ore, në moshën tënde. edhe Po pyeste ai për pesticide, për po, çfarë janë. ai bluante gur, mos bluante nikel. Po, Ore po, se unë po Nikeli isha. është me i- Nuk e di. është më i absorbueshëm për organizmin, kupton? Nikeli? E keni vënë re juve për shembull kur dilni jashtë shtetit që se si ndiheni si të sëkëldisur? Ah, Si, si të sëmurë. E keni nga Po jo, ushqimet mos e e vaj- kontrolluara. Jo, jo, se varet nga klima, mos ja fut Pa kot është, tani. po çfarë klime, o çfarë klime? Klima dielli i njëjtë është në tërë botën. Po klima thotë. një diell kemi. Po një diell o një enë. Një enë. Po çfarë? Po ti çeke këta këtu. Ka. Jo, jo, jo. I Ah. ka dalë puçë. Ka E nëse- nikelin në gjak. E keni pe ushqimeve të kontrolluara, po e tërë mira. kjo, Po, se si, ne po, e dim si. se bëhet, se e kemi bërë edhe ne Se kjo bëhet 5 vjet shkollë, 6 vjet shkollë sa kemi bërë, se se mbaj mend. Sa të ditë, po. Sa vjet? Edhe Ah. kjo bëhet është e tëra sulm politik. Sulm politik. E, u paguaj nyve, u paguaj nyve, u jep lek ka Juve kazanëve, që sot ai A vasha po mos ofendon? Aha, për qa? U jep lek që të na heqin ne, që jemi profesionista, specialista. E të fusin këta të PD-së. Ej, ej, se s'ka ku i fut ta. Ja, por tani ai qumshi me atë afatoksin. Alfa Klosi, Mos e dale thuj, bre si e kishte. E brape. Ai se baba. Dale. O aflatoksinë, o Po ajo alfatoksinë. është, ajo është gjë e Me toksin ndaluar. mbaron. Është gjë e ndaluar. Pse i fusni qumshin? Po si o qenë ka gjë, ej, flet ky ore. Si qenë ka gjë e ndaluar një gjë që mbaron me toksinë një herë. Urdhë? Po Toksin toksina, pra gjë e keqe, toksin. po toksina është gjë e mirë. o. Toksina është toksinë më i. Po ti ishte aq e mirë, do ta lejonin dhe andej në Europë, jo Po ka pse kur bende toks ti qenë ka gjë e mirë edhe toksina qenë ka gjë e keqe. Po mirë valla, pse nuk fusni qumësht pa ashtu? Pa. Ha. Po ku Po do e futëm gjejmë? më njerë qumshin ne, e futëm qumshin, e futëm aty ne, ku e futëm, e filluan të tërë, ne po i dinin puqra gjëra, kështu. U smurën, tha pra, u smurën. U bën të tërë laktozo, laktozo intoleranto. Pa helm u bën kështu. Po s'u dhe, bën, ore nuk e përballojnë, nuk është faji ynë. Ore duhet futur kjo brej. Çfarë është ajo? Kishte bre mutin. O alfa toksinë, o aflatoksinë. Po me toksinë mbaron. Se se mbaj këtu O, zoti, ndë. Ku e ka bre në grupi, ku e ka Nëse. nisur? Ah. Në Mirë, grupi mirë. punës. Okej, E, moj, okej. gjë. Aflatoksinë. Pa mirë. Ë. Tashi, oj, ej. Pim në i bira. A pim. A hajde. Zoti Po ku do ulim? madh. Këtu te Pishtinga apo vemi në ai tjetri? Ne, jo, këtu në Pishtin nga kam prishur dorën. E ka prishur dorën. A o vëm në një gjop, o vëm shiritin e? Po. E di ti? Po mi për nervat mua. Ah. A ashtu? Nëse ja ja sa të vinë ata të PD se dhe- Tamam. dhe shikojnë Kush të që- PD-së? Kush do vinë të PD-së? Po kush i le ajo? Po, Po ju. ku marrin vesh ata, ne jemi profesional. o. Po e di, me Ata shohim. nuk kanë afla aflatoksinë. A o lexoj ti jo. Ne po të A s'të lexoj shumë këti jo. Ne po nuk Po shikoj që ke marrë diplomën me lekë e ti mo po. Po se ka marrë syzet e Hajde, Albanit. droje, Po, droje, shkirë. droje, se- O, E, sa po të e nuk shikoj. e mbante, Edhe po, pimi sa birë se mbante, ja dham shpirti shejtani. Mirë, mirë. Edhe sa të pini ju një birë, shikojmë çik bëm atë. Po, a, Shikoni, fiks. a? Vallai se na na Duhet me një sa me një kishin- bëm. Sa kishin pi edhe deri këtu na erdhi era.